Tema: kostot e firmës. Me kostot do të kuptojmë të gjitha shpenzimet që bën firma për të mundësuar aktivitetin e saj ekonomik. Kostot totale ndahen në dy kategori: kostot fikse, shpenzimet të cilat janë të pranishme çdo muaj apo frekuenca të tjera kohore për firmën, si qiraja, pagesat e personelit, energjia elektrike dhe ujit, telefonat, karburantit, taksat dhe tarifat, interesat bankare. Këto janë pagesa të pa evitueshme për firmën dhe duhet të merret në konsiderat që në fillim. Kostot variabël, shpenzimet të cilat janë në varësi të volumit të aktivitetit dhe kanë të bëjnë me blerje mallash për rishitje, produkte që na ndihmojnë të kryejmë aktivitetin tonë në formën e lëndës parë, shpenzime për udhëtime për takuar klient ose furnitor. Në momentin e fillimit të biznesit, përveç kostove fikse dhe variabël, përfshihen investimet fillestare. Investimet fillestare përfaqësojnë shpenzimet që janë të nevojshme për hapjen e biznesit, si kosto për regjistrimin e biznesit, pajisje zyra, sistem sigurie, mobilimi, blerjen e lëndëve të para për krijimin e inventarit. Pra, kostot totale të një firme janë të barabarta me kostot fikse plus variabël, ose ndryshe mund të shkruajmë. Si mund të llogarisim kostot? Kostot fikse mesatare, e cila është e barabartë me raportin e kostos fikse me sasinë e produktit të prodhuar. Kostot variabël mesatare është e barabartë me raportin e kostos të ndryshueshme me sasinë e produktit të prodhuar. Koston mesatare është e barabartë me raportin e kostos së përgjithshme me sasinë e produktit të prodhuar. Koston marginale, e cila paraqet shtesën në koston e përgjithshme, ku firma rrit me një njësi sasinë e prodhimit.